Motivimi për udhëzimin administrativ. Cili është problemi? Çështja e klasifikimit të gabuar të shpenzimeve është ngritur vazhdimisht nga auditori i përgjithshëm në raportet e njëpasnjëshme të auditimit të pasqyrave financiare vjetore të qeverisë. Raporti i auditimit për vitin financiar 2018 identifikon gjithsej 22 milion euro në shpenzimet e klasifikuara gabimisht. Problemi kryesisht ka të bëjë me klasifikimin e gabuar të mallrave dhe shërbimeve, si shpenzime kapitale, që përbënin 90.5 milion euro ose 88% të shpenzimeve të përgjithshme të klasifikuara gabimisht në vitin 2018. Problemi në masë të madhe është rezultat i klasifikimit të gabuar të shpenzimeve gjatë planifikimit të buxhetit. Në vitin 2018, 93% të shpenzimeve të klasifikuara gabimisht si kapitale ishin planifikuar në mënyrë të pasaktë, duke rezultuar në ngritjen e kësaj çështje si theksim i çështjes nga auditori i përgjithshëm. Problemi me siguri është më i madh se sa që ka qenë në gjendje ta kuantifikojë auditori i përgjithshëm, sepse nuk është audituar secili transakcion. Kur shpenzimet të janë klasifikuar gabimisht në buxhet, i cili pastaj bëhet ligj pasi të aprovohet nga kuvendi, është shumë vështirë të korrigjohet gabimi dhe shpenzimet rrjedhëse raportohen në kategorinë e shpenzimeve të miratuar me ligj, por të gabuar. Departamenti i Thesarit nuk e ka autoritetin e as instrumentet që të riklasifikojë shpenzimet e klasifikuara gabimisht gjatë ekzekutimit të buxhetit. Kështu që është shumë e rëndësishme që klasifikimi të bëhet në mënyrë të saktë gjatë përgatitjes së buxhetit dhe të kodifikohet si duhet në SIMFK. Këshilla e auditorit të përgjithshëm për Ministrinë e Financave ka qenë që të verifikojë klasifikimin e shpenzimeve para dorëzimit të projekt buxhetit në qeveri dhe që Departamenti i Buxhetit dhe Thesari të punojnë ngushtë së bashku për të eliminuar gabimet. Kjo çështje është ngritur në aktivitetin e standardizimit ndërkombëtar të kohëve të fundit, domethënë në vlerësimin e menaxhimit të financave publike nga FMN-ja në vitin 2016 dhe në raportin e monitorimit mbi parimet e administratës publike nga OECD Sigma në vitin 2017. Në të kaluarën, organizatat buxhetore nganjëherë me qëllim i kanë klasifikuar gabimisht shpenzimet rrjedhëse si kapitale për të anashkaluar kufizimet për rritjen e shpenzimeve rrjedhëse. Këtë nxitës të mbrapsht të krijuar nga kontrollet e rrepta të shpenzimeve rrjedhëse tani janë zvogëluar. Problemi vazhdon të ekzistojë, por paraqitja e gabuar është bërë më pak serioze. Cilat janë efektet negative? Klasifikimi i gabuar i shpenzimeve kapitale ka një numër efektesh të rëndësishme negative në menaxhimin e financave publike dhe menaxhimin ekonomik. Nëse shpenzimet nuk janë klasifikuar sakt gjatë planifikimit të buxhetit, atëherë vendimarrësve u paraqiten informacionet e gabuara për bilancin ndërmjet shpenzimeve rrjedhëse dhe kapitale në nivel të organizatës buxhetore dhe në nivel të buxhetit të përgjithshëm. Kjo e dëmton vendimarrjen e informuar si duhet lidhur me ndarjet e buxhetit. Nëse shuma të konsiderueshme të shpenzimeve rrjedhëse janë klasifikuar në mënyrë të gabuar si kapitale, atëherë kuptohet në mënyrë jo të saktë gjendja e përgjithshme financiare e qeverisë. Shpenzimet kapitale normalisht duhet të rezultojnë në krijimin e aseteve fikse, por nuk do të ketë pasuri për të treguar për shpenzimet, duke lënë kështu një zbrazëti të paspjeguar në bilancin e qeverisë. Mos respektimi i praktikës ndërkombëtare për klasifikimin e shpenzimeve do të thotë që statistikat financiare të qeverisë nuk do të janë plotësisht të krahasueshme me ato të vendeve tjera, duke minuar kështu besimin në gjendje fiskale të vendit. Shpenzimet kapitale të qeverisë kontribojnë në formimin e bruto kapitalit fiks kombëtar, një komponent i të ardhurave dhe shpenzimeve kombëtare. Nëse shpenzimet kapitale raportohen gabimisht për shkak të klasifikimit të gabuar, atëherë formimi i bruto kapitalit fiks do të matet në mënyrë të pasaktë. Kjo rezulton në kontabilitet jo të besueshëm të ardhurave kombëtare dhe keq kuptime në lidhje me potencialin e rritjes së ardhshme ekonomike, pasi investimet duhet të kontribojnë në rritjen e ardhshme. Prandaj, menaxhimi ekonomik gjithashtu mund të pësojë nga efektet e klasifikimit të gabuar. Çfarë ka bërë qeveria?
Qeveria e ka pranuar se klasifikimi i gabuar i shpenzimeve kapitale është një problem i rëndësishëm dhe në përgjigje të gjetjeve të auditorit të përgjithshëm në lidhje me pasqyrën financiare vjetore 2014, e ka bërë adresimin e saj prioritet në strategjinë e reformës në menaxhimin e financave publike për 2016-2020. Prioriteti 6 i strategjisë është përmirësimi në cilësinë e informacioneve për buxhetin kapital dhe një nga masat e ndërlidhura është nxjerrja e një udhëzimi që e definon qartë se çka duhet të trajtohet projekti kapital, që gjithashtu i obligon organizatat buxhetore që gjatë planifikimit të projekteve të paraqesin ndarës kostot operative gjatë realizimit të projektit dhe pas përfundimit të tij. Në përputhje me këtë strategji, Ministria e Financave e hartoi udhëzimin administrativ në konsultim me aktorë të ndryshëm, e cila u miratua nga Ministri i Financave me 19 korrik 2019. Dispozitat e udhëzimit administrativ kanë hyrë në fuqi me 1 janar 2020. Me qenë se buxheti i vitit 2020 veç ishte miratuar para asaj date, efektet e para të zbatimit të udhëzimit do të ndihen gjatë përgatitjes së buxhetit të vitit 2021, duke filluar me pasqyrën vjetore financiare për vitin 2014. Kosova është plotësisht në përputhje me standardin ndërkombëtar të kontabilitetit të sektorit publik për kontabilitetin bazuar në para të gatshme. Kjo është në përputhje me kërkesat e ligjit për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësitë, të ndryshuar në vitin 2010. Ligji gjithashtu kërkon një paraqitje të buxhetit dhe një format që është në përputhje me statistikat financiare të qeverisë, GFS të FMN-s, sistemi i klasifikimit bazuar në para të gatshme. Cilat janë përfitimet nga klasifikimi më i mirë? Një qartësim më i mirë i përkufizimeve në lidhje me shpenzimet kapitale dhe konsistencën në aplikimin e përkufizimeve do të ofrojë një numër përparësisht të rëndësishme. Informacionet më të besueshme mbi shkallën e vërtetë të shpenzimeve kapitale në sektor dhe në përgjithësi do të mundsojnë që allokimet e buxhetit të harmonizohen më mirë me prioritetet kombëtare gjatë përgatitjes së buxhetit. Përcaktimi i duhur i shpenzimeve kapitale dhe regjistrimi i aseteve të reja fikse të krijuara do të mundsojnë një menaxhim më të mirë të stokut të pasurive kapitale, përfshirë planifikimin për mirëmbajtje dhe zëvendësim. Raportimi më i saktë dhe më i besueshëm mbi shpenzimet publike do të përmirësojë transparencën dhe llogaridhënien para parlamentit dhe publikut në lidhje me pozitën e përgjithshme financiare të qeverisë. Statistikat më të mira mbi të ardhurat kombëtare dhe komponentet e tyre do të kontribuojnë në përmirësimin e menaxhimit makrofiskal dhe planifikimit ekonomik. Udhëzimi administrativ është hartuar që të jetë kryesisht në përputhje me standardet ndërkombëtare statistikor përkatës në nivelin makroekonomik është sistemi evropian i llogarive kombëtare dhe rajonale ose ESA 2010, i shpallur nga Eurostat, Agjencia Zyrtare e Statistikave për BE-n. Është e rëndësishme të theksohet se ESA 2010 është ligjërisht e detyrueshme për shtetet anëtare të BE-s. Standardi përkatës statistikor në nivelin makrofiskal është manuali i statistikave financiare qeveritare i botuar nga FMN-ja në 2014. Standardet përkatëse të kontabilitetit publikohen nga Bordi i Standardeve Ndërkombëtare të kontabilitetit të sektorit publik. Duke përdorur shkurtesën e zakonshme IPSAS, standardet përkatëse janë IPSAS-2 që merret me pasqyrën e rrjedhës së parave, IPSAS-17 që merret me trajtimin e kontabilitetit e pronës, impianteve dhe pajisjeve, dhe IPSAS-31 që merret me trajtimin e kontabilitetit të pasurive jo materiale të paprekshme. Me miratimin e standardeve ndërkombëtare dhe të BE-s lidhur me klasifikimin e shpenzimeve kapitale, statistikat financiare dhe ekonomike për Kosovën bëhen më të krahasueshme me ata të vendeve tjera. Statistikat e përmirësuara gjithashtu do të kontribuojnë në përmbushjen e zotimeve të vendit në fushën e bashkëpunimit statistikor të shprehur në nenin 95 të marrëveshjes së stabilizim asociimit të BE-s.
E gjithë kjo ndihmon në krijimin e besimit më të madh në Kosovë dhe ndoshta të një mjedisi më të mirë për çësje në tregjet financiare ndërkombëtare. Cilat janë përfitimet afatgjate nga klasifikimi më i mirë? Duke filluar me miratimin e kontabilitetit të modifikuar akrual, siç parashikohet në strategjinë e reformës në menaxhimin e financave publike 2016-2020, qëllimi afatgjat është që Kosova të kalojë në kontabilitet të plot akrual. Edhe pse ende nuk është caktuar ndonjë datë për ta arritur këtë, me miratimin standardit IPSAS të kontabilitetit bazuar në parat e gatshme, Kosova tashme është në pozitë të mirë për të lëvizur në të njëjtin drejtim si vendet anëtare të BE-s. Edhe në kontabilitetin bazuar në parat të gatshme, ende ka nevojë për të klasifikuar si duhet natyrën e shpenzimeve sipas llojit të shpenzimit, për shembull, regjistrimi i shpenzimeve kapitale, shpenzimeve operative e të tjera. Dallimi kryesor në mes të kontabilitetit të parave të gatshme dhe kontabilitetit akrual është se pari, ngjarjet ekonomike njihen në raportet financiare mbi flukset financiare kur ato ndodhin, në vend se si dhe kur parat ndryshojnë duart. Në kontabilitetin akrual, rrjedhat e paras raportohen ende në pasqyrën e rrjedhës së paras kur ndodh rrjedha e paras. Por pasqyra operative, referuar edhe si deklarata e performancës financiare ose pasqyra e të ardhurave, pasqyron aktivitetet ekonomike që kanë ndodhur gjatë periudhës, jo vetëm kur ka ndodhur shlyrja e parave të gatshme. Ndonjëherë nuk do të ketë ndonjë transakcion të parave të gatshme, zhvlerësim ose rivlerësim, zhvlerësim për shembull, por këtë ngjarje ekonomike megjithatë regjistrohen. Të gjitha shtoqet e pasurive, përfshirë pasuritë kapitale dhe detyrimeve regjistrohen në pasqyrat e bilancit, duke pasqyruar gjendjen e vërtet financiare të qeverisë në një kohë të caktuar. Për të siguruar që raportet financiare janë të plota, kontabiliteti akrual gjithashtu kërkon që të gjitha subjektet nën kontrollin e qeverisë të janë të konsoliduara në pasqyrat financiare të sektorit publik. Subjektet e tilla do të përfshin fonde jashtëbuxhetore, agjencitë e pavarura dhe korporata dhe ndërmarrjet publike. Kjo do të thotë që kontabiliteti akrual mund të mbështesë një monitorim më të madh të detyrimeve dhe detyrimeve kontingjente, siç janë të drejtat e punonjësve ose pagesat potenciale për garancitë e huave. Meqenëse se stoku i pasurive të mbajtura nga qeveria po ashtu regjistrohen në bilancin e gjendjes, kontabiliteti akrual mund të mbështesë menaxhimin më të mirë të pasurive gjatë ciklit të jetës së tyre. Bazat ligjore për udhëzimin administrativ. Korniza ligjore. Udhëzimi administrativ u nxorr nga Ministri i Financave në bazë të autorizimeve nga neni 80B i ligjit për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësitë, i ndryshuar në vitin 2013. Rregulloria e Ministrisë së Financave numër 2/2013 ka të bëjë me menaxhimin e pasurisë jo financiare në organizatat buxhetore. Rregulloria ofron përkufizime dhe klasifikime të pasurive jo financiare, përcakton procedurat për regjistrimin e pasurive dhe krijon sisteme kontrolli për pasuritë jo financiare. Udhëzimi administrativ është hartuar që të jetë në përputhje me rregulloren. Udhëzimi administrativ dhe rregulloria përkojnë kur bëhet fjalë për përkufizimet dhe regjistrimin e pasurive. Përkufizimet në udhëzimin administrativ janë në përputhje me rregulloren. Ashtu si rregulloria, udhëzimi administrativ po ashtu merret me kostot që duhet të përfshihen gjatë regjistrimit të një pasurie, referuar si kapitalizim në udhëzimin administrativ, në regjistrimin e pasurive, përkufizimi i pasurive jo financiare kapitale. Udhëzimi administrativ aplikohet për shpenzimet që janë bërë për të siguruar për pasuritë jo financiare kapitale. Pasuritë jo financiare kapitale përcaktohen më tej në rregulloren 02/2013 për menaxhimin e pasurisë jo financiare në organizatat buxhetore, të cilat përcaktohen në rregullore si: të gjitha pasuritë jo financiare materiale dhe jo materiale që blihen
ndërtohen, krijohen apo përvetësohen në ndonjë mënyrë tjetër dhe që kanë afat të përdorimit më të gjatë se një vit dhe që synohet të përdoren vazhdimisht. Kanë vlerë financiare 1.000 euro apo më shumë dhe pronësia dhe kontrolli përfitimeve mbetet te organizata buxhetore. Neni 3 i rregullorës përmban një përkufizim të pasurisë kapitale jo financiare. Udhëzimi administrativ vlen vetëm për pasuritë kapitale jo financiare, ndërsa rregulloria ka një fushë veprim më të gjerë që shtrihet në pasuritë jo financiare jo kapitale dhe stoqet, si dhe pasuritë e kapitalit jo financiar. Kur krahasojmë udhëzimin administrativ dhe rregullorën, është e rëndësishme të theksohet se kur përcaktohet pasuritë jo financiare kapitale, kjo e fundit përcakton që kontrolli përfitimeve duhet të mbetet brenda organizatës buxhetore. Udhëzimi administrativ nuk e përmend kontrollin në mënyrë eksplicite, sidoqoftë kjo duhet të merret si e parashikuar në mënyrë të nënkuptueshme, pasi që rregulloria ka një autoritet juridik më të lartë. Pronësia dhe kontrolli janë zakonisht e njëjta gjë, por jo gjithmonë. Ndonjëherë mund të ketë pronësi pa kontroll ose kontroll pa pronësi. Përkufizimi i përmesimeve. Neni 15 i rregullorës përcakton llojin e përmesimeve që duhet të konsiderohen se kontribojnë në stokun e pasurive jo financiare kapitale. Përmirësimet e tilla bien brenda fushëveprimit të udhëzimit administrativ, i cili përdor një përkufizim të ngjashëm, por nuk i referohet në mënyrë eksplicite përmirësimeve të cilësisë së prodhimit. Megjithatë, përmirësimet e tilla duhet të konsiderohen se janë në mënyrë të nënkuptueshme brenda fushëveprimit të tij. Udhëzimi administrativ jep detaje të mëteshme në lidhje me shpenzimet që përsëriten nëse qëllimi fillestar për të cilin janë bërë shpenzimet duhet të korrigjohet ose të bëhet përsëri. Kjo ndonjëherë ndodh nëse shpenzimet nuk kanë rezultuar në një produkt ose shërbim që plotëson kërkesat e projektit. Klasifikimi i pasurisë jo financiare kapitale. Klasifikimi i përgjithshëm i dhënë në nenin 5 të rregullorës jep një përmbledhje të dobishme të llojit të investimeve kapitale që bien në fushëveprimin e udhëzimit administrativ. Ky klasifikim nuk është shprehur në mënyrë eksplicite në udhëzimin administrativ, pasi udhëzimi administrativ adreson shpenzimet e projektit që do të mundësonin klasifikimin e pasurive siç detajohet në rregullore. Nga një këndveshtrim praktik është të dobishme të regjistrohen shpenzimet kapitale kundrejt përshkrimit të klasifikimit përfundimtar siç detajohet në rregullore, pasi kjo do të thjeshtojë regjistrimin e pasurisë kur të përfundohet. Duhet theksuar përfshirjen e pasurive jo materiale të paprekshme, një fushë gjithnjë më e rëndësishme e shpenzimeve kapitale që do të trajtohen më vonë në këtë modul të mësimit elektronik. Kur rregulloria i referohet tokës, ajo i referohet tokës së përmirësuar. Çfarë thot udhëzimi administrativ? Përmbajtja e udhëzimit administrativ. Udhëzimi administrativ ka 3 kapituj dhe një aneks si më poshtë. Dispozitat e përgjithshme që përfshin qëllimin, fushëveprimin dhe përkufizimet. Kriteret dhe shpenzimet që lidhen me projektet kapitale. Dispozitat përfundimtare. Aneksi 1 përcakton udhëzimet praktike për aplikimin e udhëzimit administrativ dhe i cili është pjesë integrale e tij. Dispozitat e përgjithshme, fushëveprimi i udhëzimit administrativ nuk është i kufizuar në shpenzimet kapitale të financuara direkt nga burimet e brendshme buxhetore, por shtrihen në shpenzimet nga të gjitha burimet e financimit, përfshirë shpenzimet e financuara nga donatorët ose të financuar nga huamarrja ndërkombëtare. Faktori përcaktues është nëse shpenzimet shojnë në krijimin ose rritjen e një pasurie në pronësi publike. Përkufizimet e përcaktuara në dispozitën e përgjithshme të udhëzimit administrativ janë përgjithsisht në përputhje me standardet ndërkombëtare dhe me rregullorën për menaxhimin e pasurisë jo financiare. Projekti kapital përkufizohet si një investim afatgjat për të ndërtuar, rritur ose përmirësuar një aset. Më vonë,
Në udhëzimin administrativ, në nenin 4, përkufizimi i një projekti kapital shtjellohet më thellë. Shpenzim kapital përkufizohet si shpenzim që i atribuohet drejt për drejt sjelljes së një aseti në shërbim. Ky përkufizim mund të përfshijë shpenzime që zakonisht klasifikohen si rrjedhëse në klasifikimin ekonomik, por që lidhen drejt për drejt me quarjen e një aseti deri në pikën kur është gati të futet në shërbim. Këto mund të jenë shpenzime për paga ose për mallra dhe shërbime që lidhen drejt për drejt me blerjen e asetit. Udhëzimi administrativ i dallon shpenzimet rrjedhëse të një projekti kapital si shpenzime për menaxhim, operim, riparim dhe mirëmbajtje pasi projekti të ketë përfunduar dhe të jetë futur në funksion. Shpenzimet për aktivitetet minore të asetit po ashtu klasifikohen si rrjedhëse. Kjo është në përputhje me rregullorën, e cila përkufizon një kategori të pasurive jo kapitale, jo financiare, ku vlera e pasurisë bin në pragun për pasuri kapitale dhe pasuria duhet të regjistrohet në sistemin e-pasurive. Aseti përkufizohet si resurs me vlerë ekonomike në pronësi të shtetit ose organizatës buxhetore dhe që pritet të sjellë përfitime ekonomike në të ardhmen. Fjala pritet bëhet e rëndësishme në interpretimin e pjesës tjetër të udhëzimit administrativ. Do të thotë që duhet të ketë një gjasë të arsyeshme të përfitimeve të ardhshme ekonomike. Në kontekstin e sektorit publik, përfitimet të ardhshme ekonomike përfshin shërbime publike të reja ose të përmirësuara ose ulje të kostos së ofrimit të shërbimeve ekzistuese. Kapitalizimi i pasurisë përkufizohet si proces i regjistrimit të një pasurie. Kjo është në përputhje me rregullorën që kërkon regjistrimin e të gjitha pasurive jo financiare. Standardet ndërkombëtare të kontabilitetit të sektorit publik 17 dhe 31 përdorin termin njohje, por kjo është ekvivalente me kapitalizim ose regjistrim. Tiparet kryesore të një projekti kapital. Neni 4 i udhëzimit administrativ përkufizon një projekt kapital më në detaje se në dispozitat e përgjithshme. Ekziston një numër i kritereve që duhet të përmbushen që një shpenzim të konsiderohet si projekt kapital. Për të konsideruar si projekt, shpenzimi së pare duhet të ketë rëndësi strategjike. Kjo do të thotë se nga ai duhet të pritet të ketë ndikim në zhvillimin e përgjithshëm shoqëror dhe ekonomik të Kosovës dhe ose në arritjen e objektiveve strategjike të organizatës buxhetore. Një projekt duhet të ketë gjithashtu një pronar të qartë, zakonisht organizatën buxhetore dhe një menaxher të emëruar. Në fund, një projekt duhet të jetë i kufizuar në kohë, që do të thotë se duhet të përcaktohen datat e fillimit dhe të përfundimit. Disa projekte i plotësojnë këto kritere, por nuk janë projekte kapitale. Për të qenë projekt kapital, duhet të ketë në pritje të gjenerimit të përfitimeve të ardhshme për shumë vite. Këto përfitime mund të vinë nga shërbimet e reja, nga zgjerimi ose përmirësimi i shërbimeve ekzistuese ose nga përmirësimet e efikasitetit. Kostoja, po ashtu, duhet të jetë më e madhe se 1.000 euro dhe pasuria duhet të zgjasë më shumë se 1 vit. Këto kritere të mëvonshme janë në përputhje me përkufizimin e një pasurie kapitale në rregullorën për menaxhimin e pasurisë jo financiare. Rregulloria specifikon gjithashtu që një aset kapital duhet të pritet të përdoret vazhdimisht. Kjo është e nënkuptuar në rregullorën administrative. Shpenzimet e projektit. Neni 5 i udhëzimit administrativ sqaron se shpenzimet e projektit duhet të përfshijnë të gjitha shpenzimet gjatë ciklit jetësor të një projekti, nga konceptimi deri në fund të jetës së shërbimit të planifikuar të pasurisë kapitale që krijohet. Kjo është e rëndësishme për qëllimet e planifikimit dhe buxhetimit. Për qëllime planifikimi, kostot e plota të një projekti gjatë gjithë jetës së tij duhet të krahasohen me përfitimet e gjeneruara gjatë jetës së planifikuar të shërbimit kur të merrni një vendim nëse ja vlen të vazhdoni me një projekt. Kur merret parasysh qëndrueshmëria fiskale e një projekti dhe sigurimi i buxhetit për shpërndarjen e qëndrueshme të përfitimeve të pritura, është e rëndësishme të merren parasysh kostot që do të lindin pasi pasuria e re të i dorëzohet operatorit dhe të jetë funksionale. Shpenzimet e projektit ndahen në komponentat kapitale dhe rrjedhëse.
Nëse shpenzimit klasifikohen si kapitale ose rrjedhëse, do të varet nga pika në ciklin jetësor të projektit dhe jo domosdoshmërisht nga natyra e tyre e qartë ekonomike. Kjo shpjegohet në nenet 6 deri 8 të udhëzimit administrativ dhe në aneksin 1. Shpenzimet kapitale të një projekti kapital. Në përputhje me ndarjen në mes të shpenzimeve kapitale dhe rrjedhëse të një projekti kapital të bërë në nenin 5, neni 6 spjegon të cilat kosto duhet të klasifikohen si shpenzime kapitale të një projekti kapital. Ekzistojnë 3 elemente kryesore të shpenzimeve kapitale në lidhje me një projekt kapital. Këto janë çmimi i pasurisë së blerë ose ndërtuar, kostot e punësimit të personelit të angazhuar drejt për drejt në zbatimin e projektit dhe kostot e vënies në funksion të pasurisë. Secila prej këtyre elementeve ka nevojë për shpjegime të mëtejshme. Çmimi i blerjes përcaktohet nga shuma e paguar për një palë të tretë për pasurinë, shumën totale e një kontrate, ndërtimi ose kosto e prokurimit të një pjese të impiantit ose pajisjeve për shembull. Çmimet e blerjes duhet të jenë neto e çdo zbritjeje të dhënë. Udhëzimi administrativ po ashtu i referohet çmimit të këmbimit të pasurisë si masë. Kjo bëhet për të lejuar për faktin që ndonjëherë pasuritë ose pjesë të pasurive mund të blihen pa transakcione financiare të drejtë për drejta, por ato prapë duhet të vlerësohen në përputhje me rrethonat. Pra, nocioni çmimi i këmbimit, që është ekvivalent i vlerës së drejtë, në IPSAS 70, që ka të bëjë me pronë, impiante dhe pajisje. IPSAS 17 thot që kur blihet një përmes një transakcioni jo këmbyes, kosto e tij matet me vlerën e saj të drejtë në datën e blerjes. Vlera e drejtë përcaktohet si shuma për të cilën mund të këmbehet një aset ose të shlyhet një detyrim, ndërmjet paleve të informuara mirë, të gatshme në një transakcion të lirë në mënyrë të pavarur. Një shembull se kur mund të përdoret çmimi i këmbimit, vlera e drejtë është nëse një pasuri është ndërtuar në tokën që veç është në pronësi të qeverisë ose të fituar në këmbim me një pjesë tjetër të tokës diku tjetër. Nuk ka ndodhur asnjë transakcion e treg, por duhet të i vihet një vlerë këtij komponenti në koston e kapitalit të pasurisë. Që kostot për punonësit të kapitalizohen, duhet të jetë e mundur të identifikohen këto kostot dhe aktivitetet e punonësve të lidhen drejt për drejt me blerjen dhe ose vënien në shërbim të pasurisë. Kjo do të thotë jo vetëm që stafi duhet të jetë i përfshirë drejt për drejt në zbatim, por dhe kostot e tyre duhet të jenë të identifikueshme veç e veç. Në kontekstin aktual të sistemeve të buxhetimit dhe kontabilitetit të Kosovës, kjo do të thotë që stafi është rekrutuar në mënyrë specifike vetëm për qëllim të zbatimit të projektit, zakonisht si pjesë e një ekipi për zbatimin e projektit dhe se kostoja e këtij ekipi është e dallueshme ndarazi nga pjesë tjetër e kostove të pagave. Nëse stafi është i angazhuar vetëm pjesërisht në zbatimin e një projekti të caktuar ose i përket një ekipi të përgjithshëm të zbatimit të projektit, nuk do të jetë e mundur të kapitalizohen kostot e tyre, sepse Kosova ende nuk ka buxhetim dhe kontabilitet të bazuar në aktivitete. Megjithse, kjo nuk është cekur shprehimisht në udhëzimin administrativ, duhet të supozohet po ashtu se menaxhimi i përgjithshëm dhe shpenzimet e përgjithshme nuk duhet të ndahen si kosto kapitale për një projekt specifik, i cili siç specifikohet në standardet përkatëse ndërkombëtare, IPSAS 17 dhe 31. Udhëzimi administrativ liston shpenzimet që mund të konsiderohen si kostot të vënies në veprim të pasurisë. Këta janë përgatitja e vendpunishtës për ndërtim, transporti dhe trajtimi i pasurisë në dorëzimin fillestar, që përgjithsisht kanë të bëjnë me asetet e impianteve dhe pajisjeve. Tatimi lidhur me transferimin ose pranimin e asetit, instalimi i pasurisë, që ka të bëjë përgjithsisht me asetet e impianteve ose pajisjeve. Testimi i pasurisë para se të vihet në shërbim. Shpenzime profesionale lidhur me projektimin, zhvillimin, ndërtimin ose operacionalizimin e asetit dhe shpenzime të shpronësimit, përfshirë shpenzimet e transferit dhe shpenzimet gjyqësore,
nëse kompensimi paguar pronarit fillestar. Sidoqoftë, vini re rregullimet ose kualifikimet të mëposhtme. Taksat e përfshira në shpenzimet kapitale të një aseti duhet të janë neto nga çdo rimbursim, për shembull, rimbursimi i TVSH-s për projektet e financuara nga donatorët. Të ardhurat e fituara nga çdo rezultat i prodhuar gjatë testimit duhet të zbritën nga kostoja e testimit që përfshihet si shpenzimi kapital. Nëse nuk u paguhet kompensim pronarëve fillestar të pronës ose tokës, shpenzimet e transferimit dhe gjykatës duhet të trajtohen si shpenzime rrjedhëse. Regjistrimi i komponenteve të asetit. Në përputhje me standardet ndërkombëtare, në nenin 6, udhëzimi administrativ e hap mundësinë e regjistrimit të komponenteve kryesore të një aseti veç nëse ka një përfitim të konsiderueshëm sa i përket transparencës dhe menaxhimit. Kjo do të thotë që komponentet e një pasurie mund të regjistrohen veçmas në një regjistër të pasurive. Kjo zakonisht bëhet kur komponentet, pjesët kryesore, kanë një jetë dukshëm më të shkurtër të shërbimit dhe do të duhet të zaventësohen gjatë jetës së pasurisë kryesore. IPSAS 17 mundëson që pjesët e një pasurie të regjistrohen dhe zhvlerësohen veçmas. Shembujt e dhënë janë ulset dhe galeria e një avioni pasagjerësh, të cilat do të kanë një jetë më të shkurtër se korniza e aeroplanit, dhe pjesa e furnaltës, e cila do të ketë një jetë më të shkurtër se impianti kryesor. Vini re përcaktimin se duhet të ketë një përfitim të rëndësishëm nga regjistrimi i komponenteve ndarazi. Nëse përfitimet për sa i përket transparencës dhe menaxhimit janë minimale, atëherë pasuria duhet të regjistrohet si një pasuri e vetme. Shpenzimet kapitale për asetet ekzistuese. Udhëzimi administrativ identifikon kushtet kur shpenzimet për një pasuri ekzistuese duhet të klasifikohen si shpenzime kapitale. Në thelb, kjo duhet të bëhet kur shpenzimet çojnë në përmirësimin e performancës së pasurisë ekzistuese në një mënyrë ose tjetrën. Përcaktimi i parë është se shpenzimet duhet të janë të rëndësishme dhe të konsiderueshme. Këto terma nuk janë të përkufizuara dhe u lihet zyrtarëve individual financiare të i përkufizojnë ato. Sidoqoftë, akoma vlen kërkesa që shpenzimet të jenë më të mëdha se 1.000 euro. Sikurse që duhet të jenë të rëndësishme edhe të konsiderueshme, shpenzimet duhet të rrisin kapacitetin e pasurisë, të rrisin jetën e dobishme të pasurisë, ose të çojnë në ulje të shpenzimeve rrjedhëse. Me fjalë të tjera, shpenzimet duhet të rrisin performancën e një pasurie ekzistuese. Këto janë të njëjtat kushte siç janë shprehur në rregullorën për menaxhimin e pasurive jo financiare. Rregulloria gjithashtu i referohet përmirësimeve në cilësinë e rezultateve nga një pasuri ekzistuese. Kjo duhet të merret si synim i nënkuptueshëm nga udhëzimi administrativ në lidhje me vlerësimin e kapacitetit e pasurisë, e gjithsesi duhet pasur kujdes në vlerësimin e asaj që përbën një përmirësim të cilësisë. Vini re se shpenzimet lidhur me ribërjen ose korrigjimin për aktivitetet e dështuara të projektit, duke pasur të njëjtat përfitime të ardhshme në mendje, nuk do të kapitalizohen. Këto shpenzime duhet të klasifikohen si rrjedhëse, pasi nuk krijojnë ndonjë përfitim shtesë ekonomik të ardhshëm, por thjesht korrigjojnë diçka për të sjellë përfitime e synuara fillimisht. Cikli i projektit. 6 fazat e ciklit e projektit të përcaktuara si pjesë e programimit të investimeve publike të Kosovës, ose PIP, të sistemit janë: programimi, identifikimi, formulimi, zbatimi dhe monitorimi, vlerësimi dhe auditimi. Programimi, identifikimi dhe formulimi janë aktivitete para zbatimit ose në rrjedhjen e sipërme. Auditimi dhe vlerësimi janë aktivitete pas zbatimit të zhvilluara kur një projekt ka përfunduar dhe filloi të funksionojë. Fazat e projektit për klasifikimin e shpenzimeve. Udhëzimi administrativ përcakton disa fazat e ciklit të projektit dhe i krahason këto me fazat në sistemin PIP, siç tregohen në tabelë.
Neni 8 përcakton aktivitetet kyçe në secilën fazë të ciklit të projektit, duke ju referuar nomenklaturës së sistemit të PIP-it dhe identifikon nëse shpenzimet e ndërlidhura duhet të klasifikohen si kapitale ose rrjedhëse. Shtojca 1, e cila është pjesë përbërëse e udhëzimit administrativ, jep më shumë detaje mbi zbatimin e neni 8 dhe është piknisja më e mirë për profesionistët. Prandaj, do të shpjegoj udhëzimet me praktik në shtojcën 1. Faza: zhvillimi i konceptit të projektit. Gjatë zhvillimit të konceptit të projektit, bëhen hulumtime dhe analiza paraprake për të kuptuar më mirë arsyetimin për projektin dhe realizueshmërinë e tij të mundshme. Kjo punë më pas futet në një vendim për të bërë një analizë më të detajuar të projektit gjatë fazës së formulimit të projektit. Në këtë fazë të hershme, nuk ka siguri se projekti do të vazhdojë. Të gjitha shpenzimet në këtë fazë klasifikohen si rrjedhëse. Kjo ndodh sepse akoma nuk mund të demonstrohen mundësia e sigurimit të përfitimeve të ardhshme, një nga kriteret për klasifikim si një aset kapital. Projekti ka po aq gjasa që të mos vazhdoj tutje sa ka gjasa të vazhdoj. Ne duhet të kuptojmë për kufizimin e një pasurie të dhënë në dispozitat e përgjithshme të udhëzimit administrativ. Aseti, pasuria, është resurs me vlerë ekonomike në pronësitë e shtetit, OB-s, dhe që pritet të sjellë përfitime ekonomike në të ardhmen. Fjala pritet është shumë e rëndësishme. Në këtë fazë, pritja e përfitimeve nuk është mjaft e sigurt, sepse projekti është ende një koncept duke u hulumtuar. Prandaj, çdo shpenzim në këtë fazë nuk mund të kapitalizohet. Llojet e shpenzimeve për të cilat po flasim janë: shpenzimet për paga dhe përfitimet e tjera për ekipin e projektit që e harton konceptin, shpenzimet e udhëtimit në lidhje me vlerësimin e lokacionit, aktivitetet kërkimore, raportet e vlerësimit paraprak, studimet e parafizibilitetit dhe studimet teknike. Faza: planifikimi paraprak. Në fazën e planifikimit paraprak, bëhet planifikimi më i detajuar pas pranimit të konceptit për të përcaktuar fizibilitetin teknik dhe ekonomik të projektit. Bëhen studimet e thella si për kërkesës, hulumtimet të lokacionit, punë planifikuese paraprake dhe vlerësimet e ndikimit social dhe mjedisor. Por këto janë kontribute për një vendim nëse do të vazhdohet me projektin. Ende nuk është marrë ndonjë vendim nëse do të zbatohet projekti. Të gjitha shpenzimet në këtë fazë klasifikohen si rrjedhëse. Arsyeja për këtë është e njëjta me fazën e zhvillimit të konceptit. Akoma nuk mund të demonstrohet mundësia e sigurimit të përfitimeve të ardhshme, pasi që projekti ka po aq gjasa të mos shkojë më tej sa edhe që të vazhdojë. Një vendim për të vazhduar me projektin do të merret pasi të ketë përfunduar planifikimi paraprak. Ky vendim do të bazohet në gjetjet e planifikimit paraprak dhe të merret përmes procesit buxhetor kur të alokohen fondet për fazën tjetër. Faza: projektimi, planifikimi dhe prokurimi. Në këtë fazë, realizueshmëria e projektit do të jetë verifikuar dhe një vendim do të jetë marrë për të financuar zbatimin. Gjatë kësaj faze të parandërtimit, bëhet një planifikim dhe dizajnim i detajuar, përpilohet dokumentacioni i prokurimit dhe bëhet tenderimi dhe vlerësimi i kontraktuesve. Shpenzimet për aktivitetet në këtë fazë klasifikohen si kapitale. Kjo për shkak se mundësia e sigurimit të përfitimeve të ardhshme tani mund të demonstrohen. Është marrë vendimi për të vazhduar me projektin dhe, duke përjashtuar ngjarjet e parashikuara, projekti ka shumë të ngjarë të implementohet dhe të vazhdojë të sjellë përfitime në të ardhmen. Prandaj, aktivitetet përgatitore teknike para fillimit të ndërtimit duhet të kapitalizohen. Llojet e shpenzimeve të përfshira që duhet të kapitalizohen janë: shpenzimet për paga dhe përfitimet e tjera për njësinë e dedikuar për zbatimin e projektit, ku këto mund të ndahen nga kostë ditore të organizatës buxhetore. Shpenzimet për konsulencë, për shembull, në shërbimet e dizajnit arkitekturor ose inxhinierik. Tarifat për kujdesin e duhur, siç është një shqyrtim i pavarur i projektimit. Shpenzimet për procesin e tenderimit,
përfshirë përgatitjen e dokumentacionit të tenderit dhe shpalljen e tenderit. Shpenzimet për përgatitjen dhe negocimin e kontratës, ku kjo mund të identifikohet veçmës. Kostoja e ndihmës teknike për organizatën buxhetore që kërkohet në dizajnim, planifikim dhe prokurim të projektit. Shpenzimet që lidhen me bartjen e pronësisë përmes shpronësimit të pronës ose tokës, por vetëm në rastin kur paguhet kompensimi. Vlera që duhet kapitalizuar o shuma totale e të gjitha këtyre elementeve. Ekzistojnë disa përjashtime në kapitalizimin e shpenzimeve në këtë fazë. Nëse ndonjë nga aktivitetet e projektimit, planifikimit dhe prokurimit nuk ka përfunduar në mënyrë të kënaqshme dhe duhet të rregullohet apo korrigjohet, shpenzimet shtesë të bëra nuk duhet të kapitalizohen. Kjo nuk është domosdoshmërisht një konsiderat e vogël, sepse për fat të keq nuk ndodh rrallë që konsulentët e planifikimit bëjnë punë të dobët. Që shpenzimet të kapitalizohen, ato duhet të janë të identifikueshme ndarëzi. Nëse ato nuk mund të dallohen nga shpenzimet e përgjithshme rrjedhëse, ato nuk mund të kapitalizohen. Kjo mund të jetë veçanërisht kështu kur është fjala për kostot e vjetërsisë, të njësisë së zbatimit të projektit. Por të kapitalizuar, këto koste do të duhet të ishin të mbrojtura nga projekt ligji i përgjithshëm për paga dhe të dedikuara qartë për projektin në fjalë. Kjo mund të mos jetë gjithmonë e mundur. Njësia e zbatimit të projektit gjithashtu duhet të jetë dedikuar për një projekt të vetëm, një njësi implementimi me shumë projekte paraqet probleme në kuptimin e identifikimit veçmas të kostove të lidhura me projektet individuale, përveç nëse ekziston një sistem i sofistikuar i buxhetimit dhe kontabilitetit për të regjistruar kohën e kaluar në secilin projekt individual. Faza: realizimi, ndërtimi i projektit. Në këtë fazë të ciklit të projektit, fillon dhe përfundon ndërtimi fizik. Kjo pason vlerësimin e tenderit, nënshkrimin e kontratës dhe punët përgatitore fizike. Shpenzimet në këtë fazë klasifikohen si kapitale. Është kështu sepse aseti është realizuar dhe përgatitur për të operuar dhe për të filluar dhënien e përfitimeve. Të gjitha shpenzimet në këtë fazë kanë të bëjnë me krijimin e një aseti i cili është i sigurt që do të fillojë të jepë përfitimet e planifikuara në të ardhmen. Lloji i shpenzimeve që bëhen në këtë fazë dhe që duhet të kapitalizohen janë shpenzimet për paga dhe përfitimet e tjera për njësinë e zbatimit të projektit, kur mund të identifikohen ndarëzi. Kostot e blerjes ose shpronësimit të tokës ose pronës. Blerja e impianteve, pajisjeve dhe makinerive të ndërlidhura me projektin. Shembja ndërtesave ekzistuese për të hapur rrugë për projektin. Tarifat ligjore, tarifat e kujdesit të duhur, taksa administrative në lidhje me blerjen ose shpronësimin e tokës ose pronës, përpunimi i tokës dhe përgatitja e lokacionit për të qenë gati për ndërtim. Punimet në infrastrukturë, si sigurimi i energjisë elektrike dhe gazit në lokacion. Punimet ndihmëse, si sigurimi i pajisjeve dhe stabilimenteve në një ndërtesë ose pajimet e rrugës dhe sinjalistika për një rrugë të re. Pagesat në faza për kontraktuesin për arritjen e pikave kontraktuese në ndërtim. Shpenzimet e menaxhimit për tenderim dhe kontraktim, kur kjo mund të identifikohet veçmas dhe t'i atribuohet projektit. Gjithashtu, pjesë e kësaj liste janë edhe çdo kosto që lidhet drejt për drejt në vënien e asetit në veprim, siç është sekur më parë. Vlera që duhet kapitalizuar është shuma totale e të gjitha këtyre elementeve. Ashtu si në fazën e mëparshme, duhet të jetë e mundur të identifikohen shpenzimet veçmas që ato të kapitalizohen. Kosto e korrigjimit të ndërtimit të dobët nuk duhet të kapitalizohet. Kjo nuk ka të bëjë me ndryshimet e aprovuara në plan gjatë ndërtimit, të cilat duhet të kapitalizohen. Faza: përmbyllja e projektit, operimi dhe mirëmbajtja. Në këtë fazë, projekti i përfunduar i dorëzohet autoritetit operues, i gatshëm për të përdorur siç është planifikuar dhe fillon dhënien e përfitimeve të planifikuara. Shpenzimet në këtë fazë klasifikohen si rrjedhëse. Kjo është sepse shpenzimi është si pasojë e realizimit të asetit
dhe funksionimit e tij të përditshëm në përputhje me jetën e planifikuar të shërbimit. Kështu që shpenzimet për pagat dhe meditjet e stafit të përfshira në operimin dhe mirëmbajtjen e asetit natyrisht trajtohen si rrjedhëse, bashkë me shpenzimet për mallra dhe shërbime në lidhje me riparimet dhe mirëmbajtjen. Siç u përmend më lart, çdo shpenzim i mëvonshëm që rezulton në një rritje të performancës së asetit duhet të trajtohet si kapital. Si shpjegohen në nen, manuali i FMN-s për statistikat financiare të qeverisë jep një shpjegim të mirë për dallimet ndërmjet shpenzimeve të mëpastajme të klasifikuara si shpenzime rrjedhëse dhe shpenzimeve të mëpastajme të klasifikuara si kapitale. Përmirësimet të mëdha të aseteve, të cilat klasifikohen si shpenzime kapitale, përfshin renovime të mëdha, ndërtime ose zgjerime, rritja e performancës ose kapacitetit ose zgjatja e ndjeshme të jetës së pritshme të shërbimit. Ndërmerren shpesh shumë para përfundimit të jetës normale të shërbimit. Përfshin një vendim të qëllimshëm të investimit që nuk diktohet nga gjendja e asetit. Mirëmbajtja dhe riparimet, të cilat klasifikohen si shpenzime rrjedhëse, janë aktivitete të obligueshme të ndërmarra në mënyrë periodike për të qenë në gjendje që të përdoret një aset gjatë jetës së tij të pritshëm të shërbimit. Përfshin kosto rrjedhëse që duhet të bëhet për të vazhduar përdorimin e një aseti të fiksuar dhe përfilja e tyre do të shkurtojë seriozisht jetën e pritshme të shërbimit. Nuk e ndryshojnë asetin ose performancën e tij, por e mban atë në gjendje të mirë pune ose rikthejnë atë në gjendje të mëparshme në rast të një avarie. Dhe përfshin zëvendësimin e pjesëve me defekt me pjesë të reja të njëjtit lloj. Trajtimi i aseteve të bashkëfinancuara dhe të dhuruara. Neni 9 i udhëzimit administrativ merret me trajtimin e granteve për qëllime të shpenzimeve kapitale. Kur bashkëpunojnë qeveria lokale dhe qendrore, secila palë e regjistron pjesën e vet të pagesave si kapitale ose rrjedhëse, në përputhje me udhëzimet për klasifikim në udhëzimin administrativ. Kur përfshihet një institucion financues, pronësia dhe menaxhimi i aseteve përcaktohen përmes marrëveshjes së përbashkët ndërmjet institucionit financiar dhe atij përfitues. Për më tepër, udhëzime më të hollësishme për regjistrimin e aseteve të bashkëfinancuara dhe aseteve të dhuruara gjatë zbatimit dhe pas përfundimit janë dhënë në nenët 12 dhe 13 të rregullorës për menaxhimin e aseteve jo financiare. Duhet mbajtur mend se rregulloria përfshin një kategori të aseteve kapitale jo financiare të quajtura në vazhdim. Rregulloria përcakton si më poshtë. Derisa një projekt i bashkëfinancuar është në vazhdim të sipër, secila palë bashkëfinancuese regjistron pjesën e saj të financimit si të realizuar në kategorinë e aseteve në vazhdim, siç përcaktohet me rregullore. Kur një organizatë financon plotësisht krijimin e një aseti për një organizatë buxhetore tjetër, aseti regjistrohet kundrejt organizatës financuese gjatë realizimit si në vazhdim. Kur të përfundohen asetet e bashkëfinancuara, pasi të kanë kaluar të gjitha rregullat dhe procedurat e nevojshme për dorëzim, aseti i përfunduar i regjistrohet organizatës buxhetore pranuese me të drejtat e pronësisë dhe mbyllet në librat e bashkëfinancuesit. Kur të jetë përfunduar një aset i cili është i financuar plotësisht nga një organizatë tjetër, ai i regjistrohet organizatës pranuese dhe mbyllet në librat e organizatës financuese pasi të kanë përfunduar procedurat e dorëzimit. Është e rëndësishme të theksohet se asetet në ndërtim të kategorizuara si në vazhdim nuk zhvlerësohen.
Formimi i kapitalit brenda organizatës. Subjektet qeveritare mund të përdorin stafin e tyre dhe burimet e tjera për të prodhuar asete kapitale në vend se të i blejnë ato nga furnizuesit i jashtëm. Këtë raste ka të ngjarë të janë të ralla në Kosovë, por mund të ndodhin në rastin e pasurive jo materiale të paprekshme, të cilat trajtohen më vonë në këtë modull të mësimit elektronik. Në rast të prodhimit brenda organizatës, aseti duhet të kapitalizohet në bazë të këtyre kosteve. Kostos së materialeve dhe shërbimeve të përdorura në gjenerimin e asetit, kostos së përfitimeve të punonjësve që vijnë nga gjenerimi i asetit, për shembull, punëtorët në kantier, arkitektet brenda organizatës dhe geodetet, dhe kostot që lidhen drejt për drejt në futjen e asetit në shërbim, sikurse për asetet me burim të jashtëm. Kostot në fazën e parandërtimit të një projekti për të krijuar një aset kapital duhet të regjistrohen si kapitale vetëm nëse ekziston një projekt i përcaktuar qartë, kostot janë të identifikueshme veçmas dhe është arsyeshme e sigurt që projekti do të përfundojë dhe do të rezultojnë me një aset i cili eventualisht do të vihet në përdorim. Kostot administrative dhe kostot e tjera të përgjithshme duhet të përjashtohen, për shembull, kostoja e punonjësve të OB-s që mbikëqyrin projektin ose shërbimet komunale si energjia elektrike dhe uji. Trajtimi i pasurive të paprekshme. Udhëzimi administrativ nuk i referohet në mënyrë specifike aseteve fikse të paprekshme, por ato mbulohen nga rregulloria për menaxhimin e aseteve jo financiare e kështu në mënyrë nënkuptueshme nga udhëzimi administrativ. Për blerjen ose zhvillimin e aseteve të paprekshme jo materiale aplikohen të njëjtat parime si për asetet e prekshme materiale. Pasuritë e fiksuara jo materiale nuk kanë substancë fizike dhe mund të marrin një numër formash siç janë softveri dhe baza e të dhënave kompjuterike, qoftë të blera nga një palë letrit ose të zhvilluara brenda organizatës, njohuri shkencore ose teknike të shfrytëzueshme të siguruara përmes hulumtimit dhe zhvillimit për të prodhuar materiale, produkte ose shërbime të reja ose shumë të përmirësuara dhe të drejtat e pronësisë intelektuale si patentat, të drejtat e autorit, marka tregtare, sekretet tregtare dhe të tjera. Kjo kategori e aseteve po bëhet gjithnjë e më e rëndësishme për qeverinë dhe mund të përfshijë projekte kapitale shumë të mëdha. Meqenëse udhëzimi administrativ nuk i kushton vëmendje të qartë pasurive fikse jo materiale, duhet të konsultohen standardet ndërkombëtare, përkatësisht IPSAS 31 për udhëzime. Kriteret të ngjashme për kapitalizim duhet të zbatohen si për asetet fikse materiale, për këto janë të përforcuara, veçanërisht për kërkimet dhe zhvillimet të gjeneruara brenda organizatës, për të siguruar se është krijuar një aset identifikueshëm dhe i matshëm mbi të cilin një subjekt ekonomik ka kontrollin dhe nga e cila mund të presë të shohë përfitime në të ardhmen. Kriteret për kapitalizimin e pasurive të paprekshme. IPSAS 31 përcakton kriteret të repta për definimin dhe kapitalizimin ose njohjen e aseteve jo materiale. Për të njohur si një aset kapital, një aset i paprekshëm duhet së pari të përmbush kriteret e përkufizimit e pastaj kriteret e njohjes. Kriteret e përkufizimit janë si më poshtë. Së pari, një aset duhet të jetë identifikueshëm. Kjo arrihet nëse është ndarë ose nëse lind nga marrëveshje detyruese ose nga të drejtat ose detyrimet të tjera. Një aset është i ndashëm kur ka mundësi të ndahet ose të veçohet nga subjekti dhe të shitet, transferohet, licencohet ose shkëmbehet pavarësisht sa sunon subjekti të bëjë këtë. Së dyti, një subjekt duhet të ketë kontrollin mbi asetin. Do të thotë që ai e ka fuqinë për të marrë përfitimet e ardhshme ekonomike dhe potencialin e shërbimit dhe të kufizoj hyrjen e të tjerëve. Zakonisht, kontrolli buron nga të drejtat ligjore. Një subjekt mund të kontrolloj përfitimet ose potencialin e shërbimit që rrjedhin nga njohuritë shkencore ose teknike përmes të drejtave të autorit ose patenteve, ose përmes një detyrim ligjor të punëdhënësve
për të ruajtur konfidencialitetin. Së fundmi, ekzistimi i demonstrueshëm i përfitimeve të ardhshme ekonomike ose potencialit të shërbimit. Kjo mund të rrjedhë nga të ardhurat nga shitja e produkteve ose shërbimeve, ose nga kursimet e kostos dhe përfitimet e tjera, përfshirë ofrimin e shërbimit të përmirësuar. Një shembull i kësaj do të ishte një sistem online për aplikimet për patent shofer që kërkon më pak staf administrativ, ndërsa përmirëson kohën e aplikimit dhe procesimit. Kriteret e njohjes janë: së pari, që të jetë e mundur që përfitimet e pritshme ekonomike në të ardhmen ose potenciali i shërbimit që i atribuohet asetit të shkojë subjektit. Kjo duhet të demonstrohet duke përdorur vlerësimin më të mirë të kushteve ekonomike mbi jetën e dobishme të aseteve dhe gjithmonë konsiderohet se është e plotësuar për asetet e paprekshme, jo materiale të fituar veçmës. Për asetet jo materiale të krijuara brenda organizatës, ajo duhet të tregohet siç u shtjellohet më vonë në këtë modull të mësimit elektronik. Së dyti, kostoja ose vlera e drejtë mund të matet në mënyrë të besueshme. Kostoja e pasurisë së paprekshme të fituar veçmës. Ngjajshëm me aseti material, kostoja e një aseti jo material të fituar ndarëzi përbëhet nga çmimi i tij i blerjes, plus çdo taks importi dhe taksat e pakthyeshme të blerjes, minus zbritja tregtare dhe çdo kosto që i atribuohet drejt për drejt, siç janë kostoja e përfitimeve të punonjësve për stafin e përfshirë drejt për drejt në sjelljen e asetit deri në pikën kur mund të sjellë përfitime, tarifat profesionale që dalin nga vendosja e asetit në gjendje pune dhe kostot e testimit se a funksionon aseti si duhet. Ngjashëm me një aktiv material të prekshëm, disa kosto të caktuara nuk konsiderohen drejt për drejt të atribueshme dhe duhet të përjashtohen. Këto janë kostot e prezantimit të një produkti ose shërbimi të ri, kostot e zhvillimit të operacioneve në një lokacion të ri ose me një klasë të ri përdoruesish të shërbimit, përfshirë trajnimin e stafit dhe kostot e administrimit dhe shpenzimet e përgjithshme. Kriteret për pasurit, asetet e paprekshme të gjeneruara brenda organizatës. Donjëherë është vështirë të vendoset nëse asetet, pasurit jo materiale të gjeneruara brenda organizatës i plotësojnë kriteret për të njohur për shkak të dy problemeve. Së pari, identifikimi se a ka dhe kur është një aset i identifikueshëm i cili do të gjenerojë përfitime të pritshme ekonomike ose potencial shërbimi në të ardhmen dhe, së dyti, përcaktimi në mënyrë të besueshme i kostos së asetit, për shkak të vështirësive në ndarjen e kostove të tij nga shpenzimet e përditshme rrjedhëse. Është adoptuar një qasje e veçantë për asetet jo materiale të gjeneruara brenda organizatës për të siguruar që ata plotësojnë kriteret të njohjes. Për fillim, gjenerimi i asetit duhet të ndahet në fazat e kërkimit dhe zhvillimit. Vetëm kërkimi nuk mund të kapitalizohet sepse ekzistimi i një aseti që do të gjenerojë përfitime të mundshme ekonomike ose potencial kërkimor nuk mund të demonstrohet. Një aset jo material duhet të jetë në fazën e zhvillimit që të njihet. Hulumtimi përfshin aktivitetet që synojnë marrjen e njohurive të reja, kërkimin, vlerësimin dhe përzgjedhjen përfundimtare të aplikacioneve të gjetjeve të hulumtimit ose të njohurive të tjera, kërkimin e alternativave për materiale, pajisje, produkte, procese, sisteme ose shërbime dhe formulimin, hartimin, vlerësimin dhe zgjedhjen përfundimtare të alternativave të mundshme për materiale, pajisje, produkte, procese, sisteme ose shërbime të reja ose të përmirësuara. Zhvillimi përfshin dizajnimin, ndërtimin dhe testimin e prototipave dhe modeleve para prodhimit ose para përdërimit, dizajnimin e mjeteve, veglave, formave dhe modeleve që përfshin teknologji të re, hartimin, ndërtimin dhe funksionimin e një impianti ose operacioni testues që nuk është i një shkallë të mundshme ekonomisht për prodhim ose përdorim komercial në ofrimin e shërbimeve. Dizajnimin,
ndërtimin dhe përzgjedhjen përfundimtare të alternativave të mundshme për materiale, pajisje, produkte, procese, sisteme ose shërbime të reja ose të përmirësuara dhe kostot e faqes së internetit dhe kostot e zhvillimit të softverit. Vini re se hulumtimi përqendrohet në kërkimin e njohurive dhe zgjedhjeve, ndërsa zhvillimi përqendrohet në dizajn, ndërtim dhe testim. Një pasuri jo materiale që krijohet nga zhvillimi mund të njihet nëse mund të demonstrohet si vijon. Fizibilitetin teknik të metodës së mishëruar në aset, synimin për të kompletuar asetin dhe për të përdorur ose shitur atë, aftësinë e subjektit për të përdorur ose shitur asetin. Si aseti do të gjeneroj përfitime ose shërbime të ardhshme ekonomike të demonstruara me ekzistimin e një tregu ose me dobinë e asetit brenda organizatës. Disponueshmërinë e burimeve adekuate për të përfunduar zhvillimin dhe përdorimin ose shitjen e asetit. Aftësinë për të atribuar shpenzimet në mënyrë të besueshme zhvillimit të asetit. Kostot e aseteve të paprekshme të gjeneruara brenda organizatës. Kosto e një aseti, jo material, të gjeneruar brenda organizatës që plotëson kriteret e nevojshme përbëhet nga kostot e materialeve dhe shërbimeve të përdorura në gjenerimin e asetit, pasurisë së paprekshme. Kostoja e përfitimeve të punonjësve që del nga gjenerimi i asetit, pasurisë së paprekshme dhe tarifave për të regjistruar të drejtën ligjore. Vini re se në një sistem të llogaritjes akruale do të përfshihet dhe amortizimi i patenteve dhe licencave që përdoren për të gjeneruar sistemin jo material. Disa shpenzime të caktuara përjashtohen. Këto janë shitja, shpenzimet administrative dhe shpenzime tjera të përgjithshme përveç nëse i atribuohen drejt për drejt përgatitjes së asetit për përdorim, jo efikasitetet e identifikuara dhe deficitet fillestare të operimit të shkaktuara para se aseti të arrijë performancën e plotë dhe shpenzimet për trajtimin e stafit për të operuar me asetin pasurinë.